بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. تداشر لزر دموت راكودو تشييني. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يبرشن ديسم نكوت مبرامي تفرسكت يوضاش تفتفت نغا برشتينا زيثان دي كجيندني دوكلو ترتماضن الله me krejt emrat e ti të bukur dhe cilësit e ti të përkryera, që ju tjeni shëndosh e mirë në gjithë të mirë, në këtë dynja dhe të mirat e shumëta të vërteta, të gjeni kur të atakan e Zotin e juaj, ja Rabbel Alemin. Pastaj të dashurët e mi, e startojmë emisionin, apo fillojmë emisionin me takimin e radhës, edhe në përmjet telefonatave drejt për së drejti, por edhe në përmjet SMS-eve apo mesajëve të cilat në vi neve, pytjeve tuaj në përmjet mesajëve që në drejtohen neve dhe në dalin këtu për para. Regjia ma bërë me dije se kemi telefonatën e parë, andaj themi urnani. Selam aleikum, hoq. Aleikum, selam, rahmetullahi, barakatu, por në. Falj, dërshma e bërë në cikja. Një person, i familjarë po padrejtësi dhe unë një ngjyrë kundërshtim. Me lejnë, a bërë pak më qartë, t'lutëm, t'lutëm. Një person dhe një herë s'kuptova mirë. Një familjarë ka po për ushtirëte që mu ka po padrejtësi të madhe, dhe unë jam dhëtë kundërshtim, po të shëtë që lutëja jam më pranukë, e se qaj person është muvë, unë jam pëndurë për shambë, që ka të me ponë këtë rasin, ashtë alojnë e vetë dhe fjeshtë. Apo më pështon, nështë që e lukëja jam u këtë mbrash, a kona i mështi. Normal një apo Allah, me fol, apo më pështon është? Jo, krejt, në të kuptova, se zonës po më vjenë mirë. Bëna një herë shkort? A ti që është nëse të kurë të në patrici, lukëja e asti që i është për patrici e di që pranohet. Nëse të kurë për patrici? Lutja tina e ti që Allah ka thonë... Lutja tina pranohet, po? Po, mu personalisht më ka po të përshëtësit tjë dhe më të tina. Tamam. E të përta shumë të duan. Së të e vërtëm për shambullës të mu. Ska të të përton këtë rast? Tash, të ka po të i padrejt, ja, apo do mja mu lutë këndër tja s'pa danë? Tamam, e të këptova, këptova. Se rëzija ma sërim një maj pak. Falem derit, muter. Kemi shumë argumente të cilat në japin me kuptu edhe nga Korani edhe nga Suneti se i madhi Zot të bareke vë të ala, pas edhe nga legjika shëndosh se i madhi Zot ati kofshin falë ka për t'ju përgjigjur personit që i është bërë pa drejtë zëllëm. Pavarësisht, a është njeri mirë, a njeri keqë. A është besimtar, apo jo besimtar. Ka me ju përgjigjë ma dhe zëtë. Vëlloba dëhin, që shkarë në hadith qofte pas një kohë. Një javë, një mujë, më të marë 10 vjetë, 50 vjetë, nuk e dinë. Andaj që shka thonë pejgamberi sallallahu aleyhi wa sallam, itë të qida o të lë madhullum, rruju duas, së ati që bënë zëllëm, rruju. Fejnëhu lejse bejnëhu e bejnëha hijab. Sepse nuk ka perde mes Allahu të dha saj duaje, a e shkën të Zoti. Tani, për argumente ka të shumë ta. Aji cili, ati që është bërë zullum, nëse lutët kunder tina që i ka bërë zullum kunder zullum qarit, duaje e pranohet. Për pës nëse ndikon do një arsye tjetër, për ndryshë duaje e pranohet, qofte pas një kohë. Mirë,
A ben me lut, kondër të tjerë që kanë bo zëllëm, po banë këtë drejtë. Ama, a ben me falë, po këtë drejtë. Cëla me mirë me falë. Për hatër të zotit. Me falë. Por nëse lutë, është drejtë jotja. Tanë ti lutë, ndaj, apo kondër një personi, cilët ka bërë zëllëm, dhe ta shaj përsa në smu, edhe ty të shkon mendja se ati, se doa jo të është prënu dhe ati ka kërsit në cë për kresmi të diskres. Ti fajsi ki, sen fajsi ki, le ta ban, se e ka lip, faj nuk i ki. Të një ka këshkel drejtën atina, ajta ka shkel ty. Edhe ti ke që durë nalkë, o zëtë, mërë më hakun tem, të këpërson, dhe Allahu më rrak. Por tash të dhimet ndoshtaj. E tash në të dhimet, lëtë tash me pëzullu Allahu, bënje halal, dhe lëtë mja falë zëti. Bënje halal, dhe jo zëtë më pja bëj halal, nëse kapi do asë tem, unë pja bëj halal, shëruja Rabel Alimin. Mirë. Se di sa kem ke përgjegjja përputhje me pyetjen tënde, unë kam këto hala shumë me folë, por për shkak të pyetjeve të shumëta që kemë para vetës telefonatave nuk munde, për ndryshe të shka të regohet të regime e gjëra tjera, të cilat e të regohet në rëziko në madhë që ka zullumi, rruju ku i zullumi si ba. Rruju, se dhe nëse nuk lutët kush këndër të i e në dënjatë, po ditje kem jetit, sa është, nga, sa largë, o, fërë, sa hora vjenë. E Allahu nuk e harën. Nuk e harën. E, sa njerët i bëhet listë e gatë njerëzve. Rën i gatë njerëzve që kjo ka bëhë zëllëm dhe kjo ka harru. Ma dje dhe ta kanë harru këtë ndoshta. Ndoshta disa për tyne, po a i nalt nuk harën. Dhe jam le dhe ren, një pas një të ren e gatë, zëtë diku përfëndon, tonë ata vinë të lypin hakun. Se cili hakun e vetë? E qka bënë ti? Qka bënë? Laj, laj, laj. Allahu na rupi zëllumit, ja Rabbel Alemin. Shkojmë të pyetja e partë të cilin e kam këtu, apo prapë kemë telefonat. Ornani? Alo? Selam aleikum. Aleikum selam. E kam një pyetje për ty hut. Urna. Që tri nat, ran shpinë të në gjatë natës, jam ka një gjokrish ma shumë të mbaja edhe të prekshme. Që tri nat qka? Që tri nat ran në shpinë të në, na jam ka një gjokrish ma shumë të mbaja edhe të prekshme. Për ndini dësa krish ma të mbaja edhe të prekshme, po natën. Për gjatë natës, edhe nuk është punë me zbo gjonë prej krismav, sa që të mbaja edhe të fiksojnë me shumë. Qëka na kështë këshëllu të i hëgjë nejve me bëgë? Qëka më në më konë këtë krisma të në bëgë marat të të familja? Krismat për keni në dritare, në këllum, jashtë, muri? I kem edhe jashtë edhe mrejna, po ma shumë dytin kajtë. Ma shumë jashtë? Po edhe jashtë edhe mrejna. Po ma shumë janë ka i dyti katë po është jo. Dyti katë ma shumë? Po. A flanë dikosh në altë? Po, flanë familja. Dhe me thonë, bananën të në dhurma flanë. Po. Mihë. Allah ju rujtë. Allah ju rujtë. Nuk keni që ka më tutë. Ani pëse njeri ju është i kryum që ashtu. Njeri ju është i kryum, Zotë ka kryu njeri ju. Në veçanti natën, me e tërkit pak tak tak, derën, dritarën, ose qëfar dhe zhurme me një pakaj hëtohet, friksohet. I tilë është njeri, o Zotë ka kriju që ashtu. A ti kofshin falë. Por, e tu të vogëllën, nuk ka njeri që ka bënd të madhën, nuk ka në vëmë me egzageru me rritë senet. Shë që,
Tek trokitja në derë, në dretarë, në kadyt, në kolëm, në varë, janë dy mundësi. Se pas mendimit tim. Mundësia alternativa parë, është më ardhë dykush me deshtë me ju friksu, me ju provoku. Mundësia parë. Dhe këta me vërtetua, veç më ndoni kamerë, të natës. Nëse kamera edhe tash natën, ditën që e njëta se tash kamerat edhe natën fotografojnë mirin që zojnë. Mënë të një kamerë, në dëtëri kandët shtëpis dhe vërtet të në. Gjasat janë të më ba, kjo është alternativa e parë, që vjenë dikush për i tafër me vetjo, për i këshi vetjo, që ofë dashamir, që ofë dashaket, se ka dashamir për bëdallaki. Ka plët dashamir bëdall, i cekt. Se me koj me qëmë ty, ben vjermet me tut nanën e babën e këshin e mëtërën e këshërit e akrabon, me koj me qëmë aj. Po s'ka me, një cekt. Edhe e tut, me kështë përbëjt diqka. Hose edhe mund t'je dasha keq, dhe me ju tut. Më në të në kamerën këtë qërën. Opcioni dytë, që ma lartë më do këtë mu, po me gjithate nuk është krejt i pa mundur, është me bëjt gjendit diqka të tjil, e ta në gjend ose ja qënë dikosh, ose njerëzit bashkëpunojnë me gjend, ose gjend vetë u a kanë zili, u a kanë zili gjend dhe dojmë nga bëndë do një të keqe. Dojmë nga bëndë do një të keqe. E të keqe sënë të bënë, andaj me tutë. E tutë a kryen stres, kryen frigë, friga mundet me që njeri unë, në depresion, në nankëthe, jahup të rezin, jahup. Njeri unë destabilizan gjendin e njeri jutë, gjendin pëse qikët njeri jutë. Veçantinë se njeri u fillën me mëndu se më ka bëndë dikush diqka, pa bëndë dikush diqka, rrunë atë zëtë. Pasaj këtu ka rrallë edhe lidhja me Zotin shumë, sa është imanle, sa është i lidhë me Allahën, të barë kjo tala. Këtë rastin e dytë, nuk keni që ka me friksu, këto është ma letë. Mërë në do ujë një shishë, një bakal, një erë, dhe këthe një 10 kg, pa dhe një kilogram, s'ka dërë 10 kg, ose një grush, dy grush, ta kryp trashtë kuzhinës. Edhe përzina të dere sa të tretët, dere diko, edhe fryni që ati uje. Vetë frimni, që ati ujë, e pas taj, më në shumë rëmbullu, më bërojnë muslimane dhe të këqyra të i lezuhe, dhe kërën të i lezu doftë, soret, dhe të i fri ujët. E pas taj që ati ujë me rëstërpik, ndash me dorë, ndash me najen, ndash me ne farsile pumpe që i lanë gjamat me te dritarët, mund është me të me rëstërpik shpinë në të në andë, në përqyshës, në nërka uqa, në ta naunë, në sërpik mërënda, në ta vanë, po edhe jashtë. Edhe hapi dytë shënësurët Bekare natën, mas përëndimit djelit më rëndësi, se fillë nata. Shënësurët Bekare pak me za, dhe të përfëndon krej, dhe këtërë të përfëndon, disa në të ravazë. Edhe mësë tutni se Shejtani, kur tutët insone, aj, shumë gëzohet, aj gëzohet shumë. Dërsa, kur shejtani e shëf njeri, mëse synis për tërem, aj kupët, s'ka, s'kem pun të aj, nuk mune e bo për veti, së është i fort me Allahën, ati këfshin fali. Zotë jo, i tjara, be, mëse bëni marako i mëte. A kem telefonatën në radhe, sa pëllë, zëmë pyqin që kem para vetës këto telefonatën, se rishë, vërërani. Selam aleikum. Aleikum selam. Do shumë për të bëndë një dytëri pyjtë e të këtë e zgatë e kështë të fritë. A, ne? Të këqyrëm të shumë e zgatë me tyja, ja. Hajde, bismillah. Ja, zgatë e vëlla, se këmë qërë të shjera e parë që po bifëdoj me ty, edhe bashkë këmë bashkë, këmë pas shërë dhe më taku një herë, do këshilë e të senë më t'i tregu, e bashkë mirë që takova të shko, lajve dhe po këmë qërë më t'i bëndë një dytëri pyjtë. O me kanë përgjigjet që me thonë ma bukfalisë, pa më mishvigu ma shqiptarëske.
e poka. Fal. Po se thuaj se gjithmonë natën kur ndel xhumin 0 ose 3 ose 4, gjithmonë e kam ongën e njëjtë, gjithmonë e kam ongën e njëjtë. Nuk kam ndryshan. Gjithmonë është një person, që më pikë, gjithmonë e kam të kry të më rëndë, që qona hopë shpejtë, që të delë me në erë pëjtë herë, edhe në mërëm kalën ongë të janë edhe janë në shumë njëfë. Kur delë gjumë i prëtë, kur delë gjumë i ndën të ratë natës, e shën një loj hije të krytë. Është person, po fëtyrën nuk më i një apo. Po hije është aja, po dhe hije është. Po. Edhe, pastaj kur që është ja i hupë? Minëher i hupë, minëher i së dera, shkën, i largohet minëher. Po largohet të dera. A bjerë ma abdesti? Po në? Kur bësh, a falësh? Unë nuk falëve në dovë, po herë që të stilë në gjithë mund kënëjë. Haj me deta. Këtë e prishe? Ja. Ja po t'yve. Ja vallohi, e prishe krejt. Pa që ata gjithë dvinë, që ata dreshtë dvinë, që atë? Dreshtë dvinë, që ata se të nuk falësht, ja Allah të zohë të gjenë të qoftë. Unë kështu të pyjtë halama shumë, a të falë namaz nate kështu të thamë? Kështu të thamë. Kur qohë është ashtu nankë, të mëndu që pasë këtë namaz, të si balafë, por kështu të falë shumë e rakë destë. E bërë i Zotin se është e falë dy reqate, minimumi dy, nëse jo ma shumë, se kupaj, a i kupë, kur që që pa falësh, e të si falës në mazët e ditës, qëka e bërë kje punë? Kje punë i bjenë në one nuk e besej mi e konë, as i laqët si besej, po haj kësi herë ama në i laqët, të piqë atë një kokër ma si pa thani dë banë hajrë, jo e mëse pëheqë, e të përdire sa me këtë nuk besen një kësi fare, mësë përdore heqë barna. Pra, përdire sa me këfalësh, Allah në gjenë të qoftë, e lypë, shërim, klapa, mjekim, prej gjenëve, kjo është kontradikte me zvete, kuptoje. Shkojmë të pyke e dytë, hajtë. Mire, e krytë me këta, okej, okay, ma lënë gjithë, po okej, okay, anë e ka lënë pyke e dytë. Kështë, unë e di që zullumqarin asë zëti, asë njëri nuk e favorizan. Dhe ma ere të nënkadrova të shka për zullum, kje të full, po nuk mujta shkëm me kaftani se hina u nënkadrova avonë. Unë i kom 30 vjetë, edhe thuaj se 10 vjetë të punë dhe më thonë që më konë me familje, me nanë dhe me bapi e tu. Po vitet e fundit, që me thonë me një fjallë, që nga shtatë duhet pak si absurde, po nuk mujna mi buta shkik njerët njëtë, sikur nona bapë e më, sikur tjertë e tjertë, me nga shtenë shumë të mirë, jenë shumë të mrekullushëm, dhe më thonë zullumin dhe më thonë që ma kanë pru mu, për mu nda, për më mësit mu pe shpizë. Kush? Nona dhe baba. Të kanë bërë zullum ty? Qatë shumë, që më thonë me të panë banesë, pa morë parasyshe, une, a marë fitime dika, a fitoj dika, veç mere grun del, mere sa që në kumëra kultej të skoj, ka thonë grujen, po qka kipër, qka pjo bëne, se në kum punu, kum ble për këtë shpine, gjithë qka, dhe më thonë, kanë dosh me nejtë dhe, dhe më thonë, kanë detyru, me dalë, në ta që jëmë dalë bëne, po ta që shë bëjt ashtu njëtën, e bëj njët, e bëj keq, dhe më thonë, aty njësë për interesant. Ka kështë mund të më kalëzu për qëta? Tamam. A kjo dhe pyjtje tjetër? Jo, se fundit edhe qëto më t'vigu shumë mirë. A po më gënë telefon, a po më gënë kështu? Po i veri valoj nësë në sprish punë edhe kështu të ngaj. Se në telefon një alë, e këmë qëllim një alë shura dhe në t'i kujqetë në telefon të mungu me internet. E në regull, u po, pra në regull, është të elfej falinderi shumë. Allah të dërruft, Zotë të rrujt, Allah të qlerruft, ja Rabi. Mirë, për punë e namazë, ty të dukë që pak ta shtrëngova ndoshta, por jo pasha Zotin asë një milimetër. Dashme të largue anë këthi, ti dohet me i falë 5 kohët namazë, me janë i sante me falë jacin, dhe mës me lanë namazë pa falë. Sante me falë jacin, sante me ra me abdest, sante me lëshue surët e lëbëkare, që i thash edhe ma heret asaj motrës, me lëshu surët e lëbëkarëti, le lëshu të në të marë gjumë i birë, nuk atë kej që kur gjo, le të kënën Korani, le të kënën internetit, le të kënën Koran,
të vdekë edhe të margjumë, s'ka dërtnallet vetaj. Edhe nëse kemë do një skulptur, do një vizatim, do një fotografi në muri, apo në shpitane, heqe, gjallës me shpirt, heqe, dërë me abdest, edhe nëse delë gjumë natën, e të vjenë që e koftë lartë apet, që hinë banje me rabdest, edhe falit dyre qate. Pravoj e disa ditradhësi. Saj për këtë prindit babës dhe nanës. Ty nana babat kanë thonë që dilë për shpisë, onë nuk për i thëmë, nuk për quj zëllum ata. Nana dhe baba nuk i bënë lehtë e vladit vetë, fëmijut vetë, loqkes të zemërës vetë. Zëllum nuk i bënë lehtë. Nuk i bënë lehtë zëllum. Nana dhe baba ka drejt me që djali për shpisë. Djali nuk ka drejt me qitë nanën e babën për shpisë. Nëse flasim e drejtësisë, për flasim tash me respekt dhe me dashëri, se dashëri është e msheft, edhe e nuk mungan nga anë e prindit. Mund tjetë me fort me dëtë, por nuk ka shansë prindit mësë me dashët e vladin. Por për flasim nga anë e drejtësisë, baba dhe nana, nëse e nxirrin e vladin e vetë prej shtëpisë, zëllu nuk i bojnë. Për ata kanë hadith pejgamberi sallallahu aleyhu sallam, وَلَا تَعُوْقَنَّ وَالِدَيْكَ وَاِنْ اَمَرَاكَ اَنْتَخْرُجَ مِنْ اَهْلِكَ وَمَالِكَ. Mosi nënçma, mosi fi, mosi rënda, prindrit tu, edhe nëse të urdhërojnë me dalë, prej shpise, prej familjese, prej pasunise, ka që. E që i bije nga një herë prindje, qetë e vladin, përjasht, me durë thotë, përjasht. Unë e këmë bo shpinë këto me njerës, e janë jasht. Në dashtë që shtu, bërë me vladë. Nuk deshte që shtu, që ko dira. A të kanë me të amësu? Përjasht. E qëtë përjasht. Baba, nuk i bënë i zëllëm. Djalë dhëtë me dalë. Djalë dhëtë me dalë. E tani, a i bje në menë masane se baba s'ka pas mirë. Apo masane kujtoj të baba, nuk e pat mirë në ngotë. Nëse ka pas mirë, sepse djalë s'ka punu, e kur deli shpët vetë, tani pënën, masane i thëtë, ja di për njerë baba, sa në pëse në fillim e kam keq kuptu. Për nëse kuptan masan dhe i se baba vërtet se ka pas mirë është ngutur, thëtë zote e falë babën temë se o ngutë. Zote e falë babën temë. Jo me nemë, për e falë babën temë. Kështu që ti babës një bu halal. Edhe nanës të dyve. Dhe dohet më që më shku të baba të nana. Më marë nusën e më shku. Pa marësësht a interesohen për ty e ti dhe më interesu për ta, ti. Ata e interesu për ty, kusht ka rritë ty, kusht ka la ty, kusht ka mbajtë në barkën e vetë me mujdit ty. Kusht ka hjekë desat ka lindë. Kusht i ka përtu ato dhimët. Që kusht në dënjatë nuk i din, veç nana i din, dhimët e lindës. Kusht i ka përtu për ty. Kusht i ka përtu gjumin për ty. Kusht i ka da kafshatën e gojës për ty. Kusht. E ka da nana dhe baba. Sahar e ke pri gjumin prindve tu? Sahar? E qmimi tyne është që kë? Që kë e qmimi tyne? Kur të rritë, shta shë rritë i bëbur, prindrit këtu, qafë. Fun, i mirë i keq, i shtirë i butë. Mësliman jo mësliman. I drejt e i pa drejt, tek i babë. Të respektin dhe i babës dohet jetë maksimal. Edhe ndaj nanës. Andaj me që më shku të nanët e baba. Më që më shku, edhe shpesh më shku. Edhe kur më se dhe krypë sa ata se dresohen për ty, në ashtë. Ti dhe më shku të ata, tek i babë e nanë. Andaj nga nga për e zendë, zotit ka me të rama mirë, nga vlaun tënë. Sonë nuk një dhe nuk pëtësha, a me vlaun dënë.
edhe të dënë shumë, ty dhe tanë tjerëve. Edhe shumë, kam të qëtë një pa mirë. Mirë me Zotin e mirë me prindë. E së mund është me kanë mirë me Zotin pa ka mirë me prindë. E së mund është me kanë mirë me Zotin pa falë namaz. Ja, namazin me falë, prindin me respektu. E kur është pyetur pejgamberi Zotit sallallahu alaihi wasallam Rasulullah, ayul amal habbu ila Allah? Cili namaz, cila vepër është më dashur atë Allahu? Cili punë don më së shumti Allahu? Ka thënë alaihi salatu wassalam, as-salatu ala waqtiha, namazin me fal me vakt me kohë. Pastaj ka thënë cila e Rasulullah, ka thënë birrul walidain, respekt ndaj prindërve. Cila vepër është më e dashur atë Allah. Namazi e dyta më një herë, prindi. Respektin dhe prindërve. Nuk po thot dashuria së punë zemre, por respektin dhe prindërve. Respektin dhe prindërve. I badet i madh, i madh. E zgata nuk e zgata tash me ty. Se the zgata me atë motrën, Allah është përbleft. Zotë të rujtë, Allah, në shalën a telefonat e herën tjetër, e i shku të prindit tu dhe ke falë namaz, edhe trunë Zotit preje ati gjinni. Ja, Rabbel Alemin, Allahu të rujt për ti, Allahu të rujt për ti, Allahu të rujt të largoft atë ankthi, ja, Rabbel Alemin, Allahu ma amin, Allahu ma amin, Allahu ma amin. E kemë telefonatën në radhës, apo i lezojmë pyte që e kemë për para. A kemë telefonatë? A kemë telefonatë? Po. Po, hala. Salam aleikum. Aleikum salam. Dështë të me do një pytje. Urna. Kom shumë, ama jem ra shumë halke. Allahu ta letoft, ja Rabbi. Kam probleme nënën e vlavin me motrës. A ta do... Se ka mundësi veç një zyqish me tregu, veç me më thonë një këshu se pëndina shumë. Edhe si fajtore me nonën, edhe me vllahun. Kanë konflikte me zveti. Konflikte me zveti, kush ka? Prej se o martu vllahu, nusja nuk po bën nonën. Ha, po. Nusja, reja me vjerë. Po, edhe motrat ka ndërvi, po li për me marrë hise. Motra për li marrë hise? Po. Edhe... Se unë e s'kom pranu, për shembu, me shku të në peri, se duhet krejt motra, po të me marrë hisë, pasi ata mu, po më kritikojnë, po më thua, isë po në drush neve, ti kështu, ti ashtu, unë e kom thonë, sa t'jo japi hisë juve, ma mirë djallit zvalë t'ja japi. Se hisëja e ti është, babë nuk kam, një mirit jetime, po nëna nuk të donë me forë në djallë dhe. Unë e kom shku të nëna, i kom thonë që duesh me shku. E vajtë të firë nënën, ama jo nuk po gudon të i vajtë dhe me shku të djali. Po sot nuk po du nëna të i fjellimit një janis problemet. Djali është i ndam për nëne? Po, vajtët e kanë qitë nënën banes, veç mi e marë hisën djalit, edhe mi e qitë banesën për një nënën. E po dojnë shpijen mi e shqit, unë e pse kom vinë mërë një dyve, po thom nuk bon ashtu, duesh me shku të gjalli, kur dojnë vajzë, shko në banit të vajzë, gjalli shko të gjalli, se ditë si ki, si vajzë, si gjalli di ki e vlarë. Edhe të mbina kesh, më prohin gjina, me nonë që jenë të shku, edhe të vlau, edhe të nonë, se nuk të mbina rahat, të mdo kese pohin gjina. Allah o trujtë, ja Rabish, e qartë më të, falem dhejrit, Zotit trujtë, pyti ashtë shumë e qartë, Baba o dek, thmija në rritje tima, nanën e kanë, jenë disa motra, më një vla. Vla o se martu, si zakonisht të shqiptartë, nusja më një herë, janë i se ku lidhja shkut, kur që të rrimë, bërë, ku prejket nga të kështu, ku prejket në telet që të dzidza. Qa shtoreja me vjeher, edhe nda djali me nuse, anë nash që dahi, s'ka dertë, për deri sa nanë nash me qika, s'ka gjatë keqe deri që tu. Sepse më rëndësi është nanë me kanë rahat. Më rëndësia nana në rahatu. Tani nana, a anin vetën rahat me qika, anin vetën rahat me djal, anin vetën rahat një shpi vetën, një kat vetën, ajo është qështi për këtë nanës. Ka gru që dënë fikallë vetë me najtë.
Më rëndësi është djalë ka për detyrë nana me rahatu, nana me ka në lumtur. Sepse e ka nan, po plus kësajna nana e ka rrit, i ka rrit fëmin vejushk, i ka rrit fëmin pa bab, jetima ka rrit. Andaj haki nanës është shumë i madh. Motra dhe të mjëtu të zotit, dhe të mjëtu të zotat të motra, sepse të motra nuk janë motrat mira, sikur se ti, të cilat e ndajnë nanën për i vlaut, këtë rast nanën për i vladit vetë. Ato po vjekesh me thonë pa ato e në motrat këqia. Nuk është motër e mira e cila e thëtë nanës më shka të vlaut, por motër e mira është ta e cila e thëtë nanës që shka të vlaut. Edhe nëse nuk i dërë më lau motrat, ti nanë do të me shku. Sepse ti e nanë. Andaj motrat gabim e kanë, inshallah në ngojnë, edhe marrën këtë këshil për i meje, motrat dhe të me shku të nana. Motrat dhe të me lanë vlanë, nanën me shku të vlau, bile dhe motrat me shku bashkë me nanën të vlau. Nusja, fundja i deshti si deshti për vete ka, i respektaj, nuk i respektaj për vete ka, ato umuj mi thanë vlaut vetë, vlana pa hartët e nuk mujna me najtë, po moski dërse nuk rrina na shumë, 5 minuta 10, hatër që të kena vla, dhe hatër që nanat ka djallë. Në këna marrë me najtë herëherë, e kje fisnika jote, kjo fisnika jote, kjo ylka jote, kjo bretnesha jote, kë komandant të jetë kolonile, zabita, që i dushtuj, nëse ka mundësi këtë vina, na mos me najtë që atë, për shkak që s'po në dënë, dhe që ka na jetët vetët dikun, vina në rrinë 5 minuta, pimë në qaj një kafe dhe këthejëm. Ama të vla do të marë të na ma shpesh. Se një vëna ki motra, dhe ki nanë dhe ki derin qëllë. Kjo se përket lidheve farëpesnore, obligim është, farëzë dhe tyro kje punë. Sa e përket pasunis, motrat kanë drejtë. Motrat kanë të drejtë me marë hisën e tyne. Ama jo hisën e tyne gjysën e pasunis, por hisën e tyne sa e ka caktu Zotë. Motrat kanë të drejtë. Edhe ti këtë drejtë me marë, po këtë drejtë me lanë. O është drejtë e jotë. Ti po thunë nuk e marë hisën të mjallë, vlatë, anë Zotë, që përbleftë. Zotë është përblevë. Edhe nana buaki thëtë, unë e hisën tem për maj për veti, unë du të majon. Hisën tem e majon njerë. Këtë banes, unë e rriderit des. Desa des për kësej banese nuk dalë. Kur des unë, atër këtë banes hisën tem, le ta mërë djali. Por, sa t'je mënë e përdori unë. Pra motrat kanë të drejtë. Trashigimi. Nuk do të me kanë djali këjta gjitë, ashtë vla këjta gjitë, me thanë motrave, jeni bo këjta gjitë, kje për dënë hisë, një ka dhënë Zotë, është drejtë e tyne. Hisëja është drejtë e motrave. Sëkur se djali, vetëm se motrat, kanë hisë me të përgjysë, ma pak se djali. Allah është përblevë, Zotë të rujtë. Po, marëm në telefonatën e fundit, sepse kemë dhe kalabak pytje dhe së mujtë më dyrë me tani me lezu asë një. Alo, Armani. Alo, salam aleikum. Aleikum, salam. Dhe po ka njën. Alhamdulillah, jo. Kam dash me pytë kështë. A është gjëna në që ose onë në gjaj muzikë me sharkija, shahija, që kënëjnë për dëshmore, kështë, a kam gjëna. Ti kënëna? A nga në kënën? Ja, e në gaj. Në që ose onë në gjaj muzikën, që kënëjnë me sharkija, sa shahijerat, a kam gjëna, jo. A falësh? Pa. Rëgullësht? Pa. Elhamdulillah, mirë. Muzika si muzik, anë pëse krejt, nëse me rëfut në thes, hajrë nuk ka për isaj. Nuk është heqe preferuara në islam, për shumë arsye ndërtohet, largon nga Korani, të largën zemrën nga ndjenja jote për madhështinë e Zotit, për dashërinë e Zotit, të barëke vë të ala.
Por, me gjitha të nuk është njëjt të gjitha zhanret, lojët e muzikave e në sinata me dit. Oshtë e vërtet që kjo është me e buta në kujtaj që pëthu të këta për shahirat, e dërnitës e të lapit e kudion, po, veçantine se kanë kangë patriotike me kuptim të mirë, është shumë e lehtë, mingu, por më kënu, e të se bënë atë pyqja, ama pëllidhën pak si shkurt, që ta konatarë që kënojnë, së pëthëm të gjithë, zotë më së dhashtë, por pjesë e madhe tyne, a nuk lipin, nuk kërkojnë rakime me pikat kënojnë? Midis darës me së rakimi a që. Pse? Së më shkazani. Në shkazani për raki, e që të me t'janem me zanë e me raki e me qka. Zanës që kanë për raki midis odës, midis burrave nodë, muslimon krejta. Hoxhe, haqije, ta mësliman pëllu për aki, e jo të i benepin asë rakin, asë rrët që të lis, asë sharkis në otem, asë e bonën ta. Nëjse, me alet është. Allahu të rujtë, por rrënë me ku Koran, Allah, Koran me nguoj, gëzun, Koran nga, Koran. Allahu ka thonë, e ledhina amenu, a tatë me inu kulubuhum, bi dhikri Allah, e la bi dhikri Allah, i tatë me inu l'kulub. Ata të cilët kanë besuar zemrat e tyre që të sohën të përkujtu Allahun. E përkujtimi më i madhi Allahut është Koran. Ela bi dhikri Allahi tatme innu l'kulub. A thua val nuk që të sohën zemrat e njerëzve të përkujtu Allahun e madhruar. Të lezu Koran e të bë dhikr po zoti ju. Të marëm dësa pyqe pak si shpejt se koha pa afrohet në që kina me përparan. Këtu me shkrem, a lejot me vesh pantola, me bluzat, gjata, vajza, me mbëlis, po, nëse pantolat janë të gjanë, dhe bluza, fëstani, mantila, është imbulen kofshet e sajna dhere të guni, për ndryshe, i bje keqaja. Pra, si pantola, ban me vesh. Pyqja tjetër e radhës është ndëruar desha të pësë pas divorcit. Qëka i ta kanë gruas nga pasurija e borët? I ta kanë mehri veç. Ta shëgimi nuk ka gruja. Gruja e cila ndahet nga burri, qoft me kërkesën e saj, qoft me kërkesën e burrit, pasurija, ta shëgimi nuk ka. Ka meher një qahin e ka. Për ata këtu vjen shprejhje tash, roli, rëndësia e mehrit me ljubë nusja apo vajza pe djallit kërë të fejot atje. Mas shet tak valok dhe vëqmeri, me thonë po më jemarë, po më shtohënë. Lëpe, se të karë ku të shashtë se më zdvjen për dit. Lëpe. Dhe ata të ceke dhe shenane, kërë të bëni kontratën e kororës. Ka që mehri këmë ljubë, s'ka mundësi për njëherë, për ka zhvite me mila. Pra në të djallë, po, shënu atje, edhe shënan. Pra gruja pas divorcit, pasuri, se trashëgimi nuk ka, ka meher në qahin, krejtë e mërë, nëse burë e kalëshua, nëse vetë ka kërkuë, nuk mërë kur gjëmë, është nëse burë dërë me dhamë. Pastaj, varë që farëllë shkërërëzimi është, në bastë shkërërëzimit, ka dhe obligime tjera, si kurse në bikqyria për kujdesi, gjatë kopritjes, pastaj thmine se ka, thmin gjithësëse nëse shkujnë me nanën, dohet më kujdes burri, baba i thmive, në gruja nuk pagun kur gjo, nëse shkujnë thmija me nanën në vetë. Po shkujnë, pyqja rras, për shëndetit e gjendëruar, kur të falim sënetin, ta qesëm krytë në sejgjde, a bon më lutë për vetë dhe për familje dhe për të afermit, pa dhanë selam, pa, qyshja. Fart bon më lutë në seshtë, fart. Masë të thukë, subhanë rabi e lala, subhanë rabi e lala, subhanë rabi e lala. O është mirë me thamë, o është mirë dhe që paqare,
سجد وجهي للذي خلقه وصوره وشق سمعه وبصره فتبارك الله أحسن الخالقين فتيرا يامي پر أوليران سجد عطي تلك أكريوار سور ويش عطي تلك أكريوار پامي تم كاجد بوكر مكبا إلى أرسوار أشتاي كريوس e madhëran Zotin, e madhëran, e falenderan, e pas e lutë, shos Zotin jam, e lutë për vete, për nane, për babe, për shëndete, për fëmije, për vlaznije, për qka të dush, për dënja dhe për ahiret, nësejtë, lutë, gatë, lutë Allah. Sepse pejgamberi ka thonë, sallallahu aleyhi wasallam, aqrabu ma yakunu l'abdu min rabbihi, wa huwa sajidun, fel ju këthira ahadukum fihi min dua. Robi më se afer me kur është me Allahun është në kur është në sejtë. Andaj le ta shton lutjen do. Mirë, e kem pyetjen e radhës. Selam alikum të nderuar, jam në Gjermani. Vllaznia nuk pom vin hiç shkaku i grave, haj me të për këtë gra. Me këtë gra marrumre. Asa punë që bëhu me të rahat, asa punë që rrim pa to. La ilaha illallah Muhammedur Rasulullah. La ilaha illallah, vllaznia në vin, po dashin gratë të vin, po mos dashin mos të vin, po qysh gruja ma për vllaut. Qysh për ma për vllaut gruja. Qysh të nalë, atë lidhë, atë re, që ka të bënë mërë gruja, qysh, a ka të gjikë, a që ti ma mund kryti, ose dikuj që se ka këtë qështje, këtë, qysh për ma për vllaut gruja, mund mërë gruja për vllaznia? Qysh të nalë gruja për vllaznive? Gratë dy qafë fesnike, a për vjen, as për vjen? Vërë për rëtërës, ka për kjerë, me rëthmin, shka të vlau. A i letë fleca, të letë bërtet, në banis, të shka të vlau. Vërë në qefta vlau, e të atje, këna që me vlatën, asa i kalem, dhe të redit i kalem. Dhe të rehetri ka të redit kur të zelë për vedhone. E valla, hajde pra. Se mu se kënjës më nalë. Po ma mirë më shiri gojen, e mos përgojë gjinën, e mos rësinjeri, e ki konat, pra e ki konat ata, e motër e joqë, a konat, motër, më në mahabet në zveti, se nuk është e huja, në familje në na, motër e vlazën nuk, ku dhe me qukë. Ju e një konat, konata, e një motër në islam, na e në vlazën, la havla vla kutila billa. Qëfar të bëjt që nuk për muj me i lagu për vlaznive o në thire në telefon ata korheq. Ja, këta mësë të thuj korheq. Ata kor mësë të thirë që të kemi thirë. Ja. Dhe kor mësë të arë që të imi shku. Për me ka vëllaj mirë, kor mësë të thirë të imi thirë gjithë. Kor mësë të arë që të imi shku gjithë. Allahu të dhëzofë të të vlazën. Ja, Rabbe l'Alemin. Të zotë edhe ty, edhe mu, edhe tanë neve. Zotë i rujtë, e ju ndërojtë, e në gjennet tanë dhe ju qoftë. Allahumma amin, zotë i dimë së miri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.